Përshëndetje shikues të dashur të Glorit, mirë se po takohemi edhe sot me mua Belen. Si që keni mësuar tashmë në Glori kemi mysafir të ndryshëm për çdo ditë ku diskutojmë edhe tema të ndryshme. E sot të ftuar në studio e kemi Zan Malin, apo Zanën e Malit për ndryshe. Përshëndetje, mirë se u gjeta, kënaqësi të jem mysafir e misionit tënd. Mirë se erdhe Zana sot, edhe për neve kënaqësi. Zanën për krejt shikusit që ndoshta nuk punj me njoft edhe pse është fytyrë që ndoshta shihet shpesh në për televizione, e kemi poete edhe avokate, juriste. Mirë po, paraprakisht, para se me dalin të dy tema tjera, po du mund dalin edhe me fol pak për një tem krejt tjetër, për feminizmin, me qenë se edhe kjo është diçka që të kam thirë ty specifikisht me fol për këtë tem. Zana, si e shef feminizmi ditë vetë sotme? Po, feminizmi ditë vetë sotme krahasuar me ditët edhe kur është nis si game mendimeve dhe ideve të ndryshme, është nis që ta forcoj gruan dhe të drejtat e tyre qoftë në aspektin social, në politik, në çështjet martesore apo kudo tjetër që janë konsideruar se janë shkelur të drejtat e femrës, të drejtat e grave. Pse ka lind feminizmi? Ka lind pikrisht sepse janë shkelur të drejta. Sepse çdo herë kur ngritet një çështje, një ideologji e caktuar, ngritet me arsye dhe qëllime për me e largu, për me zhduk një dukuri që ka pengu në jetën e grave. Fillimisht feminizmi ka lindë si ide për të zakonisht për drejtat në shekullin 19, për drejtat e grave në votë, në martesë, në drejtat seksuale, riprodhuese e tjera, ka fillu atje në Britani të Madhe, mandej nga shekulli 20 në Zvicër e kështu me radhë të gjitha vendet, por edhe sot, për fat të keq, janë pikrisht gratë që psojnë dhunë në familje sidomos, por edhe në vendet tjera, mirë po me theks veçantë në familje, për shembol një në Amerikë 30% të grave që vritën, dhe me thonë janë që kam pas dhunë nga bashkëshortët e tyre ose dhunë në familje. Ndërsa, sot, gjdo e 4 ta grua, gjdo e 4 ta grua, supozohet që pëson që ka dhunë në familje, në martes ndaj saj. Pra, sot, mendoj që për fatë keq, është pikrisht kjo, do me thonë luftohet, që gruaja të ketë të drejta në familje, atje ku duhet të jetë ma e sigurta. Sepse nëse një njeri nuk është i sigurt së pari në familje, ku do të jetë i sigurt? Dhe me thonë luftohet që shteti t'i siguroj edhe gruas brenda familjes saj të drejtat e saja, që vetë se i takojnë mirë po. Vetë se i takojnë, pa tjetër. Se çdo herë i kanë taku këto drejta. Dhe mendoj që çdo herë për të drejtat e gruas dohet dy gjini të luftojmë, mirë po fatkeqësisht janë gratë e zëshme, të cilat shpesh herë janë gra që vetë kanë qenë subjekt i dhunës, po, në familje, janë pikrisht ato gra që e ngrisin zanin edhe vazhdojnë tutje për të luftuar për të drejta edhe për gra të tjera. Zakonisht, këto kërkesa vinë nga këto gra, sepse pak nga të tjera ti mbrojnë këto të drejta të grave, sepse kemi po shpesh edhe pseudo-feministe që zakonisht thirën në këto të drejta, po kur vjen rendi pikresh me mbrojt një grua, grua në tjetër janë nashtë atë parat ato që kanë me isulmu. Dhe mendoj që drejtat e grave fitohen pikresh atëherë kur gruaja mbështet gruan. Pavarësisht a ka qenë viktimë, apo nuk ka qenë? Pavarësisht a ka qenë viktimë edhe pa e paragjikuar para prakesh, sepse shpesher është gruaja, gruaja që e paragjikon një grua, do me thonë. Unë nëse e shoj një vajzë të bukur, ose që ka arrit në jetë një qëllim të saktum, pavarësisht që aja e ka arrit, nështë a e ka arrit me gjitha forzat e veta, ne jemi të prirur fillimesh me paragjikuate. Po.
Do me thonë, nuk jemi të prirur me lavdru, edhe me uknash me ato meritat e saj, me pranuan ashtu si që është. Fillimisht jemi ashtu si popull, po thash edhe gratë janë para gjykuzve ndaj grave tjera. Do me thonë, gjdo grua të arrirë merne si një shembul që duhet ndjekë, sepse në Kosovë një grua nëse arrinë vetë me forcat e veta, ka me treguan shumë vështërsi që ajo ka pas prapa deri sa ka arrit në qatë vend ku ajo ka dashë të mendri. Për aqë kohë sa gratë e parashikoj njëra tjetërën, pavarësisht e viktima apo jo, apo një ose grua ka arritur diçka, qësh mundet feminizmin në Kosovë me kalimin e topa tjera? Ose mbështesim njëra tjetërën, që një shembull shumë i thjesht. Qësh mund me thonë a kemi feminizm popullin tonë, kur ndodh një fenomen i tillë mes grave? Po, për shembull, du me tregu një shembull shumë thjesht, unë për vete, prej se kam të drejt të votës, nuk kam votu kur një mashkull. Çdo herë kam votu gra. E pse mendon? A duhet jetë pa tjetër edhe në qështje elektorale, feminizmi? Une po, për vete po, se nëse unë nuk e votoj... Qka nëse hynë në pushtet gruaja cilën të e votan, dhe pasaj del krejt e kunder të asoj qka jo ka prindu për atë pushtat elektorale, a do e votosh pasaj? Jo, nuk mundet, do e votoj një grua tjetër. E qka nëse nuk është në fushat elektorale një grua? Nuk besoj, se sot në lista pa tjetër duhet tjetë përfshira gratë. Për shemë, unë jam kunder asaj kuotës, që me kuotë me shkuen gratë në parlament. Nuk potëm asun që jam kunder grove në qeveri ose në parlament ose në krye qeveris. Unë jam pro asaj që gruaja duhet me mbështet grua. Nëse gruaja e mbështet grua, nuk ka nevoj asë për kuota, asë për asë gjë tjetër. Vetë na ja garantojmë grave matë mira, për me na përfarsu dhe njësisht aty ku ne dëshirojnë. Ndërsa sa i përket asaj se është e mira po jo, ne gjdo ere votoj ma të miren nga jo që ka na ofron. Qka konsideran feminizm zonat i personalisht? Qka e bën një grua tjetë feministe? Kur mbështet, gruan tjetër. Kur përna njësë... Vetëm gratë? Po, jo. Unë e mendoj që është jenë e feminizmit... Po, me qëse se që unë do e kësha votuar vetëm një grua, atër po thëm që... Po. Sepse ka nevoj për mështetje gruja, pra ndaj duhet me votu një grua. Ti si një feministe një anshme, do me thënë, për atë shkullë sa... Jo, po në gjdo her e votoj atë matë mirën prej grave. Pse me votu sa ashtu, kështu me shkujt marrin vota, pse ne mos me mbështet një grua. Do me thënë, e tregova një shembull shumë të thjeshtë, se nuk dhe thotë... Po, ju kuptoj plëtsesht. Zona si e shef feminizmin dhe të vetë sadme, se kove të fundit mundim me thënë që po ka pikpamjet të ndryshme rreth feminizmit, mirë po paka shumë është edhe një loj trendi dhe të vetësat me të themi ashtu trend, se ndoshta mu parashiku nga shikus, edhe pse one po mendoj që është trend. Është bu trend me një farë forme se gratë për përdori ndoshta edhe kur zdo të më përdori feminizmi, apo kuptan. Si me thonë, ma morë, një shak gotën e ujet, a i nuk ka drejt ma marrë më gotën e ujet, a janë ndështë edhe dhëtë gota ma në i tujet. Apo kuptën është këtë gjë një falë logike, ka njëherë pashpjegushme për feminizmin. A është kjo kur ka munges informacione, se qka është feminizmi, apo ndështë atë që e kanë kuptu që hajtë vishtje thëmë njëm feministe edhe po mbetët ashtu. Po, atër... Kjo është atëherë kur feminizmi përdoret nga të pa dishmet ose të pa diturit, mundë me thonë kështu, tash edhe ma heret, ka plot femra dhe gra, që punojnë për organizatat të ndryshme, që marrin e marrin mjete nga organizatat dhe shtetet të ndryshme e jashtë vendit, që thirën në feminizmëm, po pikresht janë ato të parat që e shkelin një grua tjetër, momentin e parë që ato mundëm. Dhe me thonë, qëfar vlere ka nëse te të nkohën thirësh në feminizm, po je para që i shkel drejta dhe grave. Do me thonë, ato jenë pseudo-feministe. Ndërsa jo, qështja që feminizmi ndështë ta shihet si trend, mundu me thonë, shihet nga ata që nuk e kuptojmë mjafës mirë në bazë konceptin e feminizmi. Nuk është ndështë ta që shihet nga gjithë, po përshtrojmë si qështje që është trend? Nuk mendoj që është trend. As pak nuk mendoj që është trend. Me një farë formë, ndo njëherë në disa raste të rola. Po, mundoj me thonë se e marrin si trend, që e përmende shembullin, se momentin që shkelet
nuk e dita shme, a me thon e drejta, jo, ose jo që e përmende, se është absurde me thon, po do me thon, une mendoj feminizmin me luftu grate forta, po bashk me burra, po. Sepse vetëm atëherë kur luftojmë gratë bashkë me burra, për drejtat e grave atëherë kemi me pasë të drejtat barabarta. Po me qenë se në të shumë të në raseve, drejtat e grave shkelim pikrisht nga burrat, atëherë na mbetet çdo herë gratë të luftojmë për të drejtat tona, mbarësisht cila e drejtë na shkelet, sepse thash prej kur ka fillu feminizmi e deri më sot, ka ndyshu relativisht drejtat që i kanë kërku, do me thonë çdo herë, e kanë fitu një drejt gratë vetëm të luftu për të. Asnjëherë nuk e kemi pas një të drejt që na është garantu me legjë si gra pa luftu për atë drejt. Dhe asnjëherë unë nuk mundem me marë çështjen e feminizmi si trend. Si trend mundem me marë zakonisht ato që e shohin të tjilë, unë nuk e shoh asnjëherë. Po për shambull, që sa vite luftot në Kosovë, do më thonë, këndër dhunës grave, dalin protesta, a mendon që protestat këndër dhunës, në rastet e tila, kur po këndër është rastet që po përfundën, edhe me vdekje, po kena viktimat të shëmta të rasteve me dhunë familje, pse po jenë protestat vetëm ndoshta në një ditë të vitit, në një muaj të ndërgjegjësimit, apo vetëm kur po vdes dikush, kur po ndron jetë? Se nëse po janë feministe, se ndoshta po dalë që jam shumë kundër feminizmit, jo, nuk jam kundër feminizmit, vetë se po du me di që pse mos me qenë protesta ma shpeshta, me luftu për drejtat e tona, pse me priditën me ndru jetë i kush, me pas një viktim për me dalë protest? Unë me ndoj të kundër të në, zakonisht ato gra që janë feministe, gjithë ditë e jetës e tyre punojnë edhe luftojnë për të drejtat e tyre. Fakti po, se ato nuk dalin në ndol... protest, unë e kam fjallin, ato nuk dalin në protest, apo në për media, apo kuptan, e kam fjallin që pse mos me pas organizime ma që shumë të grave në Kosovë? Po, unë mendoj që ka organizime të tila, ka organizata ku vedisohën gratë, ka organizata që shkojnë në për fshatra dhe mojnë ligjerata, ligjerata për pikresht, sa mendon që janë për këtë qështë, efektive ndërsa... ato ligjerata, ato... Trajnime. Po ta është sa janë efektive, kemi pa dhe kove të fundit, çfarë po ndodhë në shtetin tonë, po ta është forca edhe arsyja për me luftu për drejtën tane nuk dohet me ushterë dhe nuk dohet me mungu asnjëherë. Me thonë, edhe pse këto feministe bojnë gjithë shka, nuk do thotë që munden me zhduk ose me parandalu një vrasje, një fenomen të tilë, po, një dhunim të grua, është e pandalizme. Shteti, është ligji, janë gjykatat, ato që munden me parandalu dhe që e luftojnë në bazë të ligjit. Shteti që e luftojnë në një çështje të tillë negative. Por protestat organizohen në ditë caktuara, kur organizohen në krejt botën, organizohen edhe në Kosovë, sepse nuk munden për ditë gratë me dalë me protestat të tila. Nuk po thëmë që dhëtë me dalë, që dhëtë mirë, po ndërso, me gjithë se nuk po këthemi në atë pyetje, po du me ditë në Kosovë, a vjen këto veprime, këto themi nga cmime ndaj femrave, dhuna ndaj femrave, ndaj grave, dua them, po adhe ndështë a vrasja e tëre, ndaj burrave të tëre që i bëjnë, dhe me thonë. Burra ndaj grave. Burra ndaj grave, po. A vjen si pasoj që në arrit me një kulturë? Po, pa tjetër, jemi një shëqëri, kërë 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 ende. Burra dhe gratë jë ndo prej fëmijës. Po, pa tjetër se ne jemi me një shëqëri patriarkale, ku burri çdo herë ka të drejtë. Për shembull, jemi me një shëqëri që shumë pak femra ka që trashigojnë, ose kanë një pronë në emrin e tyre. Dhe me thonë, gjitha herë, në shumë raste, gruja veç se femna eliminohet nga një drejt që veç se i takon me leqë. Unë më kujtohet kur kam qenë në fakultet, e mora një seminar, një teme punu, për drejta trashigimore të gruas, dhe mora komunën ku veç se nga Vion, komunën e Vitisë. Edhe shkova me pa brenda një viti, sa gra kanë trasheguar në gjykatë, dhe me thonë ishte çështja për me marë... Dufletas, po, ishte se mundet trashegimia me kaluan edhe pa shku ende fare në gjykatë, me trashegu për shemë një femër, po më interesoj që në ato rase kur femna ka
trashëgu me një rast, me një shërtim gjyqësor, me një vendim gjyqësor, dhe po është vetëm 8 femra për një vit kishin trashëguar, dhe për fat të keq, gjitha ishin serbe. Do me thonë, asni shqiptare nuk ishte pjesë e tyre, dhe kjo është të jetë e dhimshme, sepse pikrisht tash po del që familia e para po t'i shkela të drejtat e tua, do me thonë, tu mos i lanë. Po qka nëse kërkon me ngollë? Po, ti personali është a kështë kërku? Pa tjetër, po nuk është që e kisha kërku, po e rrjedhi prej një familje, prej një prindi që na shet gjithë njëjtë. Po, po, qka nëse nuk ishe rrjedhë nga një prindi? Po, e kisha kërku të drejtë të janë, pa tjetër. Se nëse unë luftoj dhe punoj për të drejtë edhe nuk e kërkoj, atëherë nuk kam drejtë me i thonë dikuj tjetër, luftoj për drejtën tane edhe kërkoj e drejtën tane. Është interesante kjo çështja e trashëgimisë, domethënë që bëhet në prona, në gjëra të tilla. Ka karrjedh ky mentaliteti juni i shqiptarëve që vajzat po mos me lën kur gjë. Po prej kanunit të Lek Dugagjinit, që me gjithë respektin që kam tansi për kanunin, dhe kanuni Lek Dugagjini gruan e sheh si send. Si objekt. Pastaj me pushtimin e Osmanëve, se ashtu thuhet, pikrisht me pushtimin e tyre, gruaja Tena në shoqëni e ka marrë vendin që e ka. E shtypun, e dënuan, e rrahun, sepse nuk ka qenë kjo kulturë dhe traditë e ilirëve. Po me pushtimin e Osmanëve kanë lanë këtë pjesë ka që shëmtuar tek populli ynë. Nësa ditët e sotme e dim që jemi ende një shoqëri patriarkale dhe nuk po mundemi me u liru prej saj, prandaj, kur një grua në shoqëni nuk e ka drejtën e vetë me gëzu të drejtat dhe liri që ja garanton ligji, atëherë ndodhin krejt këto vrasje, dhunime, gjitha që ndodhin me rëndë, sepse momentin që një gru lidh martesë me një burë, thuj se të ne po konsiderohet si pronë e saj. Do me thonë, në qatë moment, do me thonë, nuk është kjo që po e bisedojmë për gjithë njëjtë. Po, kuptohet, dhe ishtë ta me tekta që nuk është në gjitha raset, po është... Jo, nuk është në gjitha raset, dhe mirë që sështë, po në rastet, kur ndodhë kjo, kur ndodhin dhunimet brenda familjes, vrasjet, është pikrisht e ato familje që nuk janë njohin të drejtat gruas, nuk i lojnë të drejta themelore të njeriut të ndashta, të njeriut për arsye se... Por ndodhin edhe pse gruaja nuk i kërkan ato të drejta, kur i shkilën, hesht, dhe nuk njëfton me ko... Jo, vjen si pasoj besoj e gjeneratave të ma hershme. Po, nuk e kërkan, do me thonë gjdo herë brenda familjës, ose kudo një grua do të me kërku të drejten që... ja garanton ligje dhe i takon me ligje, sepse janë institucionet në dhe cilat mundet me u me shkuaj edhe me kërku drejtën e vetë nëse i shkelen, sepse është shteti që ja garanton edhe ja imbron grua në realizimin e këtyre të drejtave. Është edhe një pjesë tjetër ku zakonisht kam dëgju prej shoqnisë që më ka ngus një djallë, po s'kom guzu me thirë policinë telefon, se babi më ka thonë më se thirë policinë, se tani po mirët vesh, se t'ka ngus një djallë, se diçka e t'il, a për kupten, jënë edhe këtë gjana ndërsa që vim prej familjes, krejtë rjetë, kitë burim është prej familjes, po pikresht, po dhe që është... Vetë se janë imitën vajzës tënde, nesër, kur i thu që hejmë si thirë policinë, se po mirët vesh në për qytetë. Po pa tjetër, është burimi pikrisht e familja, sepse njëse një grua martohet pësën dhun nga bashkëshorti edhe nuk tregon në familje. Në familje. Nga frika dhe në polici dhjet se ajo nuk e ka mbështetjen tek familjarë dhe vetë për të bërë një gjëtë të tilë. Dhe fatkeqësisht, kur ajo nuk e ka mbështetje për një gjëtë të tilë, dhje rasi deri tek ma e keqja, te dhuna psiqike, fizike, apo edhe deri tek vrasje atyre. A bojnë ndështa po flasë për moshat shumë atreja, ligjërata bojnë nga grupi feministeve, që ndështa moshat e reja, se në shkolla filore, tjene djeni për feminizmin edhe tjene djeni për drejtat e tëre, nëse nuk i din drejtat e tëre nga familja e tëre. O thash, se një fmi i vogël tek e fundit ndështa nuk është ndjeni se qka i takon edhe qka nuk i takon. Po që aje drejta që i takon
një vajzës së re, se unë mendoj që brezat e rrit duhet mu eduku, na frim që janë të drejtë dhe të barabartë. Po. Se nëse ti në familjen tënde e ke atë ndasi si qik ose djall, gjdo herë kam të ndjek që janë ndasia të menu që për një me, ti pas ke diçka ma pak ose qenë ke maj kesh e vesh pëse je qik. Në thonë nëse brezat e ri edukohen pikresh nga bazë, nga familja, për me qenë dë barabartë, me ndoj që edhe në shoqni edhe kudo që janë ato gra, të të kërkojnë gjdo herë të drejten e tyre, sepse janë mësu dhe janë eduku pi familjes. Po edhe pjesa tjetër që the, ambon ligjërata, me thonë drejten nuk e di, ambon ligjërata tila tek brezat e ri në shkollë fillore, sigurisht që është mirë, sepse atëherë vedisohen të dy grupe, do me thonë jo me mbajt ligjërata, pa tjetër, jo me mbajt ligjërata vetëm tek femrat. E kom dëgju një thonjë që thotë, vlo jam është feministi maj mirë që një. Po sigurisht, sepse nëse një vlo të përqafon edhe ti një të drejtat e tua, të respekton si gjini, atëherë ti do të dalësh shumë ma e fort para shëshnis edhe do jesh ma e fort kudo që je. Sepse edhin që familja jote është një familje ku burojnë të drejta dhe lirit e njerit në qëfar do aspekt dhe kur del me një vend ku ty të shkelën të drejtat nuk e ke frikën me paraqit rasin e saktuar. Sepse edhin që bazën dhe mbështetjen matë madhe aty ku do të kesh e ke tek familja. Zona je edhe juriste, e po mendoj që muj më të pyti qka për disa lojet e ligjeve. Të i pos parasysh rastet që po vritën gratë nga burrat e tëre, po edhe vajzat më të reja që nuk janë të martuara mirë, po vritën nga të dashurit e tëre. Për rastin e Marigona Osmanit, nëse jenë e djeni, e viktima nga Ferzaj që është mbytër, dhe po thëmë, është vrarë brutalisht, a me ndonë që kryeset e veprës meritojnë dënim me vdekje? A meritojnë dënim me vdekje ose jo, nuk muj me thonë... Si pas... Jo, nuk diskutohet fare për vrasjen e Marigonës, a nuk diskutohet fare që kish meritu dënim me vdekje, por a jam onë pro ose kondër dënimi me vdekje, a është që është tje kej tjetër. Nuk po tham pro në gjitha rastet, mirë po në rastin e Marigonës. Po në regull, ta është shalajt, ta është këtë qështje. Nëse vërtetohet... Për kryesit dhe vejpër me që sa ta vetëm janë në bërg. Ta sharajtash, në Kosovë nuk ka... Jo pro dënimit për gjithë mirë, po pro dënimit për... Po në Kosovë nuk ka fillimisht dënim me vdekje fare, ka dënim me bërg. A të duhet rikthej, pro? Jo, jo, me asë një formë, se... Dë gjo, që është tja dënimit me vdekje është kështo? Për shambull në Amerikë, gjdo i 20 person që dënohet me vdekje është i pafajshëm. Imaginoje, ku qëfar demokracie kemi. Imaginaj e të... Qëfar ligji ka, imaginaj e në drejtsim tonë. Po esenca është që Amerika është kontinent i madhë. Ma mleta përfundoj të është. Po, marakon. Imaginaj e në Kosovë, me këtë drejtsi ka qëtë brisht, me qenë dënimi me dekje, me thonë, numri i viktimave të pa fajshme kishë qenë katastrofal. Se kishëmi me pas, dhe me thonë, është ndjenja, është ndjenja, kur dhjen kryesit e veprës sakt, kur ata e pranujnë fajnë, kur një veprë është ka shmizore. Në regull, është ndjenja të ashtë neve që na banë për rastet tila që janë ka shëmtume edhe qashtë vrashta brutale në popull, na banë të mendojmë që qaj përson vetën dënimi me vdekje kishë mund me... Do me thonë kishë mund me barazu veprën që aj e ka bo. E ka bo. Mirë po, asë njëherë nuk do të me ndohët në Kosovë me qenë dënimi me dike, thash, në një vend si Amerika, dhe pse thash nuk e kanë gjitha vendet, në një vend si Amerika, nëse gjdoj një zeti del që është i pafajshëm, imaginoje në Kosovë sa njëri ju i pafajshëm kishë me shku. Amerika është kontinent i mavë, Kosovë është, ne jemi shtetë shumë i vogël, po unë e po thëmë në aspektin e drejtsis. Për krimet shpeshta, për krimet tila. Unë e po thëmë në aspektin e drejtsis. Kosova ka një drejtsit bresht, asëse nuk dohet ta mendoj me qenë në dënimi me vdekje, thash, edhe pse, për shembol edhe në Amerikë, kur janë pytur popullin e rastit saktume, për shembol të sulmet e 11 shtatorit, gjithë që janë intervesu kanë qenë pro,
dënimit me vdekje. Do me thonë, këtë mvarët emocionalisht qysh është populli në situatat të caktuara. Do me thonë, ndodhin vrasje qashmizore që pas qasaj vrasje se cili e kish mendu që për qatë individ që e ka kry qatë vepër penale, dënimi ma meritor kish me qenë dënimi me vdekje. Mirë po të na është janë dënimet para para me kodin penal, është dënimi me burg të përjetëshëm dhe mendoj që shumë në regull jemi këtë aspekt, sepse Kosova me këtë drejtësi kashbresht nuk do duaj kurse se me pas dënimi me vdekje. Do me thonë, nuk je pro rikëthimet? Jo, jo, asniherë. Asniherë? Asniherë. A ki kolegë ndështë atë që ishën qenë? Po, ka, pro. Po, është me rëndësi që qatë mendim, jo veç me pas, thash, ti e ke këtë mendim, po njëjtë me ty e ndaj nëse kemi të bëjmë me vrasjen e Marigonës. Mm-hmm. Do me thonë, dyjat mendojmë që vendimi meritor kishë me qenë dënimi me vdekje. Mirë po, në përgjithësi nuk mundësh çështjen e dënimit me vdekje me argumentu. Në Kosovë pak të njo, së mundësh me argumentu që me u rikthy dënimi me vdekje, sepse thash, pasojat do ishin katastrofale nëse kemi unë nuk po tham tash dënimin me vdekje jemi a japë se cilit person që ndoshta a kry një vejpër po, penali po ose e mbyt i kanë një për gjithë se po, e sejnë gjitha... tash që vrasjet makabre, vrasjet mizore, vrasjet e tila që lanë shaj edhe mnyra se qysh po, ju mire me vujtë një të në borg edhe ata persona se nuk besoj që dikush vua një lumë të në borg dhe thonë nëse ta njëtën kemi kalu në burg, mendoj që është e mjaftushme. Jo, absolutisht, është, nëse është burgimi për jetë që... është e mjaftushme. Unë nuk jam asë njëherë për rikthimin e dënimit me vdekje. Thash, për shkak drejtësi që e kemi në Kosovë, ende është një drejtësi e breshtë edhe ende është në ndërtim e sipër. Edhe pse besoj shumë drejtësi në Kosovë. Zana, po kthejmë edhe pak të feminizme, se do njëm krejt me një tim tjetër. Qështë e ke po ma për para feminizmen edhe qështë e shetash? Unë tash, kur një grua rritët me kalimin e kohës, kur del jashtë, e shë, për shembull në shoqëri, të një shoqe, e shë që familja e saj nuk vepron njëjtë si për mashkullin, si për femën. Do me thonë të shoqja jote afërt mund është me pa që shkelen drejtat e saj. Tutje, për shembull në universitet, e shë që shumica e femnave, do me thonë që janë prej nga smimi seksual, janë femrat. Nuk e vujnë meshkujt në këtë aspekt, do me thonë nuk vujnë meshkujt nga të qenurit, subjekt i sulmeve seksuale, po nuk gatmohen seksualisht. Do shta nga smuën se mundet me pas po çdo lloj rasti, pavarësisht ka profesora që mund me qenë. Po përqindja e ngacmimit tek meshkujt është më e tepër. Do të thonë vrehet që kjo dukuritë e negative e një drejte që i shkilët, do të thonë i shkilët edhe në vendin ku ajo shkon për të pjekur edhe të rritur profesionalisht në drejtimin që ajo ka zgjedhur. Ka zgjedhur. Pastaj një femër, kur të shiron të punsohet, i shkilën shumë të drejta. Bili tek ne e shohin, nëse don me u punsu dikon, e shohin njëherë a është e martuar ose jo, a i ka kry fmit, si themi ne, a ka lindë ose jo, që mos me shku ajo gruaja si të punso, ajo grue si të punsohet mos me shku në pushim të Leoni. Do me thonë edhe këtu shkelet ajo e drejta e se qanurit grua, sepse nuk shkelet kjo drejt për meshkujt, po për gra. Do me thonë ka shumë filtra në të cilat shpesh duhet të kalojnë grat vetëm pëse janë gra. Shumë të drejta shkelen vetëm pëse janë gra. Thash, feminizmi ka linë pikresht për t'i shkelur të drejta. Sepse nuk i kemi pas edhe nuk i kemi gëzu të drejta. A ke pas rast e kishmi... tila ndështa në gjatë studimeve, kur ke pas kolege që janë ngacmu? Ose personalisht ty t'ka ndodhë një ngacmim? Se ndështa vish edhe një fjallë edhe një shikim një profesorit ty ka mujtë me të jo, ka pas, vnu në sikletë të madhë? Ka pas rast gjatë studimeve, më
ka shkru një profesor vazhdimisht në Facebook, edhe nuk ja kam kthy asnjëherë përgjigjen. Edhe ka ardhur koha kur jemi vlerësuar në notim, ka ardhur koha kur gjatë prezantimit punimin tim e kishte vlerësuar me pikë maksimale. Sa ashtu mlidhej nota. Edhe në test, në provim, e kisha marr notën 9. Edhe kur mlidhej me këto 30 pikë dal ke nota 10. Edhe ai u qu para studenta, tha, ty nuk vlerësoj, tha, si student atjer. Tha se e ke pas jo lëndore punimin, edhe pse në fillim nuk kishte fare lidhje kjo, sepse kishte persona, kishte student, që e kishin bo punimin, për shembull, njëri ka qenë reciklimin beturinav, ndërsa unë e kisha për drejtat pronësore të gruas. Dhe me thonë, ati, ja morë dhe ja vlerësoj me 30 pikë, ndërsa mua jo se së është lëndor. E, nëse së është lëndor... Dhe më thonë, është hakmerë me një farë të formë. Jo, ta është dëgjo deri në fond që shka ndodhë situata. Edhe u quta për shkak se s'ka qenë lëndor, ta dhe nuk na ke respektuar, sepse ke ardhur në ligjërata me beret, sepse ka qenë ligjërata të sezoni dimror, edhe unë vendosha beret në kokë se ishte ftohtë. Edhe në moment që ai e ka përfundu, unë jëmë që në kam, kam thonë, profesor nuk është që është jafare kështo, thashtë se më ke shkrua 100 herë në Facebook edhe së takë në këthy, gjitha shkrimet i kam, thashtë bashkë, thashtë kemi me shkuan të rektori dhe kudo tjetër edhe shuhim cili kemi të drejtë. Ende pa dalë prej salës, e ka njoftu asistentin e vetë më ma qitë notën, cilën e ka meritu, notën 10, dhe bili shumisës studentave, i ka qitë nota gabimesh. Do me thonë, nëse onë nuk kisha hesht, e kisha mor notën që a i kish dash me lanë, do shë edhe notë madhë vogël. Po, janë do njerës që ashtë fliqën që nuk e meritojnë as titullin profesor. Do me thonë, emnin s'po e boj ditën, sepse prapë ndjej keqardhje për te. Në regullë. Si njeri, e lere mos si profesor, tash ndjej keqardhje. Për të si njeri, por nuk ka mujtë... A është akuma profesor në universitat? Nuk e di, besoj që është në penzion. Besoj që është në penzion, po ende është profesor, po e përmena për faktin se dhe me të regu një shembu për vetës, ka qenë një ras ku unë ka mund me ataku, dhe nëse i kisha pas një karakter të brisht, edhe kisha qenë dikush që largohët, distancohët, i shaknaq me ato që... Ka thonë profesori, ka kësha lanë të vetën, nuk kësha kërku të drejtën teme. Edhe ka qenë rras që në momentin që jam, sinqeresht e thënë, në momentin që jam lajmru të dekan, jënë marë masa ndaj ti edhe ka vepruan shumë korekt. Korekt, ishme thonë se korekt në ndikimin e forcës që unë i thash që nëse nuk më vlerëson nëse është korekt nuk i dishon puna dhere atë fare. Po tjetër, thash, nëse nuk më vlerëson siq e meritoj, atëherë do vazhdoj tutje, edhe se kësha pos problem ku do me paraqit, se thash nuk jam një femër që e lë në heshtje dhe nuk jam një femër që lejoj që të tjere të ma marrin të drejten që mund të takon. Që të takon. Gjdo herë, kam luftu me forcë edhe me bindjet plot për të drejtat e mija dhe nuk do ndalem as njëherë. Pra ndaj, unë nuk kam qenë as njëherë prej ndoshta, përveç rasti që e tregova, nuk kam qenë prej për me u më mohu dhe mos me realizu një drejt që më takon me ligjet dhe me kushtetutët e Republikës ime. Po logaret e tarë zona, me ti ke qenë në fakultet, në studime, asë kohë. Po të kishen një student dhe tjetër, kish hesht. Një student dhe tjetër, po ka raste ndështa edhe besi që ka edhe në arsimin e mesëm, arsimimin e mesëm, shkollat e mesëm, shkollat fillore. Nuk e di, në kohën kur kam qenë... E di qka mendojnë që janë shumë të pavedishme se qka është nga smime seksuali, apo kuptaj? Po, pa tjetër, por gjatë kohës... Nuk e din qka është nga smime seksuali për një profesore. E tham, edhe... A i mundet me përqof, apo kuptaj në shepele dhe ataj, aja është e vogël, nuk e din që është nga smime seksualisht. Po, e tham edhe maheret A me ndonë me buna i trajnim ose diçka t'il me qenë se je kaq
je personi drejt për drejt, lufton për drejtat e tua, pa drejtë nuk e lian fare. Në të armën, në të armën, ndoshta po, patjetër, në të armën, ndoshta po, pse jo, si pjesë e ndonjë organizate ose kuta di tjetër, sepse secili njeri ose secila femër që lufton për të drejta dhe realizimin e tyre, si individ, dëshiron që këto t'i transmitoj edhe tek të tjerët, e sidomos tek moshat e reja, të cilat do pjekën edhe do rritën me mendimin, edhe tu e po që realizohen, ato drejta qysh ligje javë garanton edhe javë përcakton. Qoftë në aspektin e ngacmimit seksual, qoftë në të drejtën e trashëgimis, në drejtën e pronësis, e gjitha drejtat që ja ka caktu ligji edhe që ja garanton ligji dhe kushtetuta e Republikës Kosovës. Zakonisht shumica ngacmimeve ndaj grave, ndaj vajzave të reja ndodhen edhe për shkak të veshjes, edhe irritona kur ti shoh komentet në Facebook ku shoh ndonjë rast dhunime. Po ajo vesh kërt, aja pe fustanen, aja pe fundin, është shumë absurde. Po, kjo... po qka është ma interesant, vish të regu i diçka, që ka raste kër personalisht më kara me dojnë me hisë në qytet, me shku diri me një nej ku ju më kontu dojnë me shështë një tem, ta shkam qenë e veshë ndërshta, ndë njëherë krej tërësisht e mbulume, me një okne, me një gjaki trosh, me një ndërshta bluz, derin, fët, pantalonat gjatë edhe nuk ka pas asë një pjesë trupit tem që mu ka po. Po ka pas raste ndërshta kur kam qenë edhe me fënd ose me fustan. Në dy rastet jem ngacmu. Nuk është esenca te na që të ngacmojnë veç ku të shojnë të veshën shkurt. Jo, ajo fakti se ata komentojnë ashtu, ata e dhunojnë për zyti. Që ata që është dhunu seksualisht ose është ngacmu seksualisht, e dhënojnë për zyti nga paragjykimet që ja bëjnë femrës. Dhe zakonisht e na, femra gruaja është do herë fajtore, ke pa në komentet, që shpesh herë dhe vrasja arsyetohet nga njerës, nga përbinqa, është absurd, po ata janë përbinqa që janë njëjtë si këta, sëpse nëse arsyetohet njëjtë si këta ji. Po, vërtet. Këndaj mendoj, më falni, mendoj që edhe në qatë komente do të me hi, edhe me hullumtu se pikresht e që ata janë baza e kriminalive të tjerë të mundshëm. Sepse nëse një njeri e shë që është dhënu një emitur, ose është vëra një grua arsueton, edhe jep mendime qaj që tolta, do është me mendu se dhe njeri është një ka dhe tjerë nuk është vetëm një, aty shijet sot e tjerë janë, mirë po që akuma nuk kanë ljarkë qoftë të këtë roste, mirë po, dhe me thënë, nëse ju i pët rosti, apo do të ashtë zënin? Nëse i pët rosti, edhe a i këme qenë një dhënus apo vrasës i mund shumë, nëse është rrit me atë mendim edhe nëse ka mendim dhe arsyeton vrasjen e një gruaje ose dhënimin e një gruaje një smiture, apo qërë të tjetër. Zona, për krejt gratë, vajzat e reja që përna ndjekin, a ki të qka, mi u thonë? Për krejt gratë edhe vajzat e reja. Me motivu pak edhe mi u të regu se qështë du të me luftu për vetën e ju. Edhe është një shembul konkret, në është i shumë thjesht, ka në është edhe shembul shumë të tjera, si grua, kam qenë gjdo herë si gru luftarake, gjdo herë e kam ndjekë të drejten që shteti im ma garanton, me ligjet e tia shumë të mira edhe me kushtetutën e ti, kam ndjekë gjdo herë ëndrëntime edhe do të ndjek, gjdo herë deri në realizimin e ëndrave të mija. Për gjitha gratë që në shohim, ju them që të ndjekin ëndrën e tyre, të realizojnë të drejta që ua garanton ligjit dhe kushtetuta, në qëfar do forme, ndjekja to, lufto për to, sepse janë të garantume prej shtetit tëndë. Nëse ti s'lufton, atëherë kush ka me luftu për drejta të tua, por jo vetëm për drejta të tyre, po letë luftojnë, letë u alesojnë dhe mundësojnë edhe grave të tjera që mendojnë që janë në rrezik të realizimit ose janë në pamundësi të realizimit të së drejtës të tyre, gratë me matë brishta, me një personalitet matë ndrojtur, që mendojnë që nëse aja e kërkon një realizim të një drejte, mundët me ndodhë një e keqe tjetër që supozohet të ndodhë, po nuk mund të ndodhë një e keqet tjetër nëse ti e kërkon
një të drejt tane që të garantohet. Të takon, vetë se të takon. Vetë se të takon. Gjdo herë, nëse ti nga fillimi nuk hesh edhe kërkan të drejtën tane që ta nje ligji shteti, gjdo herë kemi qenë fitimtare dhe kemi me qenë fitimtare, sepse kështu bashk luftojmë për drejta tona, e mbrojmë dhe ngrisim njëra tjetrën. Për mua, shembujt më të mirë në Republikën tonë janë shembujt e grave, fuqishme. Kudo individualisht ose në grup i ke gratë më të mira. Nuk besoj që ka ndonjë shembull konkret që më kish kujtu tash të një mashkulli që na ka bë krenar ose që na ka ngrit. Ma shumë se që na ka bë krenar e femnat, ose që e ka ngrit flamurin, atje ku asmendja e ju nuk do shkonte se do të ngritej, atje e ka ngrit Maj Linda për shembull, midis Rusis, e ka ngrit flamurin e shtetit të Republikës së Kosovës. Dhe na ka bo krenar. Në Dua Lipa, Rita Ora, Dua Lipa, pastaj, të pare në shtetit e kemi një femër, nëse kemi arritë të pare në shtetit me pas një femër, duhet me di se jetojmë një shtet ku drejta tona duhet të realizohet dhe duhet të garantohet. Në atakojnë vetë se duhet të realizohet. Kosova nuk është një vend ku duhet me pas frikë me jetu një femër, por është një vend ku drejta dhe lirit e grave dhe të tjerve nuk realizohen deri tash, sa dohet se i paraqitëm deri tash problemet e mundshme që ndikojnë në realizimin e këtyre të drejtave, po bashk si gra ne e mundemi edhe mundemi me ja dalin çfarë do sfide që mendojmë me realizu. Zona one, ty të falenderoj shumë që ke orsat, ke ndako për neve dhe për krejt qikust që për andjekin tashmë, edhe shpesë që kena me të pas tjerave tjera. Faleminderit shumë. Për kauza tjera dhe pse ju me pas diçka tjetër të rinj nga zona. Pikrisht pse je Belja, pse je ti, kam ardhë me kënaqësi më të madhe dhe pse ndoshta po të kish ardhë ftesa nga një moshkull e kisha bërë pamundur, sepse vërtet kam qenë shumë ngushtë me kohë, me agjendë, me orë sot, po nuk mundën t'i them asnjëherë. Një femre, një grua e kur të më thredhë në realizimin e diçkaje të bukur si që ishtë ajo që e bëmë nga dyja sot. Faleminderit. Shumë faleminderit, Zona. E ne shikues të dashur, bashkë me Zonën ju përshëndesim e shihemi herave të tjera nga Ombelja, natën e mirë.